Gjithë jeni në garë, veç du një më zhjithë kush me kanë keni me lujtë, po gara gjithësysh bëhet me 3 vitë. Të më dhënë 3 jeni në gjithë yes. Round, pjesë e lojes. Njani duhet me gjujtë topin, edhe tjetë minimu me topa, me mbjetë topa dhe me furnizu me topa. Okay. Loja është shumë e qarë, shumë e thjeshtë, do më thonë kush e kalën topin anë e fitë lojen. Pa, kuptu. Do më thonë edhe kisi obligim me kalu topin, me shtu anë e rrëpë, me topa të vërën me citanena. Hajde një të pozicioni edhe shini ma qartë. Kush vëllu në të partë, dytë partë? Sa herë duhet me provu me vëllu, sa shusha. Roke, kështë sa poshë që me këci topin. E qështë? Për shamë, visori e gjunë topin anej, meritoni edhe duhet me nalë, po edhe duhet me kalu topin ka vijan. Në momenti që topi kalën vin e fitën karen. A, vin? Vështë dhe të kalën vin është puna, okej. Jo, vështë e gjujta sa për ilustrem. A bën një test? A bën një test a Bro, qy. Qyshtu, ta shmeritoni, duhet ja e zbë me i në fush. Ja, zbë me i në fush. Me shpektej. A, okej. Never mind. Gjuni kur zdani. A dhe një pash. Dë tjerë që... Zharoke. Dë tjerë që nuk janë loj, furnizoni me topa, edhe nuk keni drejt më fut në fush. O dhe një. Në momentin... Në pala. Mos harroni që detaj, shumë interesant. A je i drejt qashtu a veç ja fuhet që? Meriton, më saroni një sen, visar. Por në? Në momentin që e fut komen gjun, do me thonë prej mrena gjun. Mun është me ime mor topin, po nëse gjun prej mrena e hup lujen. A, okej, në regull. Keni kujdes. E kam parasysh. Se kur ju kopi natë, është këgja problem me kontrolu të vejtën. Apo luj me shorta veç pojnë bërë. A, ne, okej. Kush jënë dytë port, meritoni me visarin, a? A, pse, ndrum tani dhe tjerta? Po, po. Ah, okay. Një rëndë e lunive që dë. Ajde, më rëtën. Zdo rëndë, rëndë. Vesina këna në minimum e topa. Në që tu e ta? Po, në rëna së gëtë zëmi. Ajni gati, e presim ka ndonin. Gati, ja? Gati. Loja është e qartë, publiku një atmosferë për dy ekipet. Dhe filloj ka ndonin. Shrype. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Me të rogë që këtë topi meritonit. O, dhe? Go! Që shë jam të ikë vitë po, mame? Bravo, bravo. Mere. Nëse jam shonë me top tyre dhe koncentrat për mu, meritonat për kujtë vesh. Vesori i pasak. Shqiptarët e lujnë mirë, lujnë me top, po e mësu me nalë me gjyks. I pari që e ndali topin me gjokës është Mitsuko. Meritoni! Gati jemi për rëndën e dytë, rëndën e parë Meritoni e fitoj, kunder visarit. Lyra edhe Meridona, në garë. Shumë, kush për fitan këtë lojë? A ke morë stilin e meritonit a jo? Vesh merë instruksion e meritonit tash me fitur. Gati im! Më stanin të jetë se qëta shë atë. Dhe filloj garë. A du të me gjuj nëj njona e para, a du të dy atë për njerë? O si 5, 4, 3, 2, 1, fillon me njerë. 4, 3, 2, 1, loja fillon mes lyrës edhe meritonës. Meridona po gjunë si në sfilat. Lyra mundohet me qenë e sak. Nuk është e sak, nuk është topi për femna. E nisë. Ma fels. Ma granit nësu e është se të shkoj që për tonë. Ajde shala dyja fitojnë. A ma më rëpëshurë e për një. Kemi për pjekje prej lyrës. Lyrë! Gati në perandin e tretë, urna visar? Në kapë, shtu. Po, bën e lashtë, veç a unë është mi mbojnë. Prima! Gati në perandin e tretë, Deniku edhe Meritoni. 10 me 0 e më për ekipin e më të emë fantastikat. Forca, bile qëtu 5 pikë fitani. Aja një gati, Meritan. Gati është, e presim kandonin.
5 4 3 2 1 Fillon raundi i tretë i lojës, top top, dhe Niku ka godit. Meritoni mundohet me qeni sakt. Dhe Niku është ma i shpejt. Hajde, presim që raundi i tretë, mu bo ma i tretë. E hupi kontrolën, e hupi. Bravo! Bravo! Bravo!